Përgjigjet janë fakultative. Pyetjet janë të detyrueshme. Regjistruesit nuk zbatojnë detyrimin e tyre për të drejtuar qytetarëve pyetje. Dhe kemi shumë raste të cilat janë edhe nominale, ku insistojnë qytetarët ose regjistruesit thonë se nuk janë të detyruar që të bëjnë këto pyetje, ose nuk ekziston edhe mundësia teknike. Denoncova edhe në parlament mundësin, nuk kam mundësin që ta provoj, por është e mundshme që në disa raste të jetë prekur edhe censi, edhe softi i censit. Ne i kemi të gjitha këto deklaratat e tyre dhe do të vijen në dispozicion organeve kompetente. Së dyti, janë përjashtuar regjistrues vetëm me faktin se keni regjistruar shumë pjesëtar të një minoriteti.